Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka mbijetuar disa atentateve nga Rusia. Në një intervistë për The Sun, udhëheqësi të cilin media e cilëson me zemër Luani, tha se të paktën 5 ose 6 komplote për ta vrarë atë ishin prishur nga shërbimet e inteligjencës në Ukrainë. Presidenti tha gjithashtu se vullneti i Ukrainës për të mposhtur Rusinë e Vladimir Putinit mbetet i fortë. Ai tha se njerëzit e tij janë të lodhur nga sulmet ajrore, të lodhur nga granatimet, të lodhur nga shkatrimi i shtëpive dhe vrasja e të dashurve të tyre. I pyetur nga The Sun nëse Ukraina do të shfrytëzonte një shans për të vrarë Putinin, nëse do të krijojë një mundësi, Zelenski tha: "Kjo është luftë dhe Ukraina ka të gjithë të drejtat për të mbrojtur tokën tonë."